Pjesëtarët e kategorive të familjeve të dëshmorëve invalidëve të luftës, viktimave civile dhe viktimave të dhunës seksuale, në bazë të legjislacionit vendor kanë qenë dhe janë përfitues të drejtave dhe beneficioneve të caktuara, por shumë prej tyre, përkundër punës disa vjeçare dhe arritjes së moshës së pensionimit, nuk e kanë gëzuar të drejtën e pensionit kontribut pagues me arsyetimin se nuk ju takon të marrin më shumë se sa një pension. Në anën tjetër, tashmë kemi praktikë gjyqësore të vërtetuar deri në Gjykatë Supreme se e drejta për pension bazë nuk mund t'i mohohet askujt. Kjo nuk kupton se edhe përfituesit e të drejtave dhe beneficioneve të përcaktuara me ligjin për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të UÇK-s, viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, viktimave civile dhe familjarëve të tyre kanë të drejtën në pension bazik. Pra, duke u njohur kështu të drejtën në dy skema pensionale, atë kontribut pagues të moshës, si dhe atë që rrjedh nga ligji për kategoritë e dala nga lufta. Aktgjykimet e gjykatave të Kosovës, të vërtetuara deri në Gjykatën Supreme, ligji për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të UÇK-s, viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, viktimave civile dhe familjarëve të tyre, e njeh si ligj të veçantë në raport me ligjin për skemat pensionale të financuara nga shteti. Ky ligj i veçantë në nenin 23 paragrafi 2 përcakton se shfrytëzuesit e pensionit bazë mund të realizojnë të gjitha të drejtat dhe beneficionet e përcaktuara me këtë ligj nëse i përmbushin kushtet dhe kriteret sipas dispozitave të këtij ligji. Ajo që ndër të tjera thuhet në aktgjykim të Gjykatës Supreme është që e drejta e fituar me punë duhet të konsiderohet prioritet më e favorshme dhe si e drejtë themelore e njeriut, andaj dhe askush nuk duhet të privohet nga kjo e drejtë apo në raste të tjera personi i cili arrin moshën e pensionimit si kontribut pagues në bazë të punësimit. E njëkohësisht, përderisa me asnjë dispozitë të ligjit për skemat pensionale të financuara nga shteti, i cili është ligj i mëvonshëm, por as në ndonjë akt apo ligj tjetër, nuk është shfuqizuar neni 23 i ligjit për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të UÇK-s, viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, viktimave civile dhe familjarëve të tyre. Kjo nuk kupton se çdo shfrytëzues i pensionit bazik ka të drejtën edhe të pensionit nga ligji për statusin dhe të drejtat e kategorive të dala nga lufta.